Përshëndetje, jemi në orën e gjuhës Shqipe të klasës së 5. Sot do të kemi një temë të re, e cila ka lidhje me foljet marr, dal, jap, sho në kohën e tashme. Në këtë slajder unë kam dhënë një tekst, ku do të shohim fjalit dhe do të gjejmë foljet në këtë tekst. Pra ne kemi thënë që folja tregon një veprim, e kemi mësuar në mësimet e më parshme. Atëherë le të shohim me radhë fjalinë e parë. Këto ditë fëmijët shpesh marrin e japin informacione me njëri tjetrin nëpërmjet internetit. Kjo është fjalia e parë. Cila do të ishte folja në këtë rast? Le ta shohim së bashku. Edhe ju, çfarë bëni? Shikoni dhe ju e nënvizoni aty në shtëpi vetë, pra e gjeni. Atëre, këtu kemi dy folje. Kemi foljen marrin dhe japin. Vazhdojmë në fjalinë e dytë. Ata lexojnë libra apo shohin filma të ndryshëm në kompjuter. Le të shohim cilat janë foljet. Kemi lexojnë dhe shohin. Në fjalinë e tretë kemi Agimi po shef filmin Mary Poppins. Përsëri këtu folja është folja she. E pëlqen shumë. Cila është folja? E pëlqen. Sa po mbaron mësimet, ai flet me shokët dhe u jep adresën e filmit. Cilat janë foljet në këtë rast? Mbaron, flet, jep. Të gjitha këto janë folje, të cilat unë i kam nënvizuar me shkronjë të kuqe. Këtu kemi disa folje. Si mendoni ju në këtë rast, kur është duke u kryer veprimi? Pra, kur ne themi, këto ditë fëmijët shpesh marrin e japin informacione me njëri tjetrit nëpërmjet internetit. Pra flitet këto ditë, pra tani. Vazhdojmë këtu, ata lexojnë apo shohin filma të ndryshëm në kompjuter. Lexojnë. Ne morëm herën e shkuar foljen mësoj në kohën e tashme. Pra dhe në këtë rast folja lexoj është një lloj. Ata lexojnë. Atëherë në çfarë kohë është? Si do të bënte kjo në kohën e në veten e parë? Numrin njëjës, folja lexoj, duke pasur parasysh që ne kemi mësuar foljen mësoj. Unë lexoj, dhe këtu e kemi në veten e tretë shumës. Dhe të shohim, ti marrim disa prej këtyre foljeve dhe ti rendisim. Kam foljet japin, shohin, she, del, jep dhe marrin. Këto ishin foljet të cilat ne i kishim më sipër. Atëre, unë dua që këto folje ti vendosim në veten e parë numri njëjës në kohën e tashme. Pra, sepse ne ashtu mund shohim formën e tyre të drejtë, pra se si këto folje bëjnë në vetën e parë numri njëjës. Ja le të shohim. Pra, pyetja është si bëjmë foljet e më poshtme në kohën e tashme, veta e parë numri njëjës. Ne në fakt të e kemi bërë kur kemi bërë zgjedhimet e foljeve. Le të shohim e radhë. Japin. Si do të ishte në vetën e parë? Jap. Ja ku është? Kemi foljen, jap, edhe ju provoni vetë ta bëni në shtëpi. Marim foljen, shohin. Si do t'ishte në vetën e parë? Shoh, unë shoh. Është kështu? Po, ashtu është. Vazhdojmë. Përsëri she, është po e njëjta? Folje, apo jo? Dhe përsëri bën, shoh. Marim foljen, del. Folja del bën, dal, unë dal. Jep, jap. Dhe marrin, marrë. Shikoni në një gjë në këto folje që unë kam rënditur këtu? Pra, në vetën e parë numri njëjës të kohës të tashme, kanë diçka të përbashkët këto folje? Sigurisht që kanë. Kë kanë? Kanë bashktingëllore në fund të tyre. Pra, të gjitha këto folje në fund mbarojnë me çfarë? Mbarojnë me bashktingëllore. Tashti, le t'i marrim, sepse ne thamë që sot do merremi me këto folje, pra me zgjedhimin e tyre në kohën e tashme, dhe të shohim se si këto folje zgjedhohen në kohën e tashme dhe cilat janë karakteristikat e tyre në këto zgjedhime. Koha e tashme e foljes marr. Marrim foljen marr dhe të provojmë ta zgjedhojmë së bashku në kohën e tashme. Si thamë ne bën kjo në vetën e parë numri njëjës, ne thamë që kjo bën unë marr. Atëre, unë këtu kam dhënë një fjali, unë marrë librin. Le të vazhdoj me radhë të gjitha vetat, ndërkohë që unë e zgjedhoj në tabel, juve në shtëpi provoni ta zgjedhoni me z. Unë marrë librin, vazhdojmë. Ti merë në telefon, a i merë diturin, ne marrim informacion në internet, pra unë i kam dhënë në formën e fjalive,
ju merrni libra në bibliotek dhe ata marrin shpjegimet nga mësuesja. Çfarë vëmrene në këtë zgjedhim të foljes? Shikoni, çfarë ka ndodhur? Në vetën e parë folja është marrë. Çfarë ka ndodhur në vetën e dytë dhe në vetën e tretë? Kemi ndryshimin e zanores nga A në E. Pra, çfarë ka ndodhur? Në vetën e dytë dhe në vetën e tretë njëjës, folja marrë ndryshon A në E. Në regull, pra, ky është ndryshimi që ne kemi. Pra, zanoria që ajo ka në trupin e saj, pra zanoria A, ndryshon në zanoren E. Dhe kjo ndodhë në vetën e dytë dhe në vetën e tretë numri njëjës. Letë shohim të ashti në numrin shumës që farë ndodhë. Për sëri kemi një ndryshim, për sëri kemi zanoren A, e cila ndryshon dhe bëhet E, në vetën e dytë numri shumës. Pra shikoni, A-ja në trup të foljes është këthyër në vetën e dytë numri njëjës, është këthyër në E. Pra, ky është ndryshimi që kjo folje pëson në vetën e dytë numri shumës, folja kthehet nga A në E. Gjithashtu, çfarë vëmre këtu tek mbaresat? Kemi mbaresa në numrin njëjës? Shikoni, nuk kemi asnjë mbares. Pra folja në tre vetat e para numri njëjës nuk merr asnjë mbares. Ndërsa në tre vetat e numrit shumës, cilat janë mbaresat që ajo merr? Ja ti shohim. Mbaresat që ajo merr në numrin shumës janë im, ni, in. Pra folja marr në kohën e tashme numri shumës merr këto mbaresa, të cilat unë i kam treguar më sipër. Le të vazhdojmë një folje tjetër, e cila është folja dal. Përsëri këtu un kam vendosur vetën e parë të foljes dal, të cilën neve e tham dhe më sipër, pra se si bën ajo në kohën e tashme numri 1-s veta e parë. Le të shohim me radhë, ndërkohë që unë shfaq edhe juve e thoni me z në mënyrë që ta mësoni. Le të shohim pra. Un dal, ti del, ai ajo del, ne dalim, ju dilni, ata ato dalin. Përsëri këtu çfarë vëmre? Përsëri kemi që në vetën e parë folja dal ndryshon, pra zanoria në vetën e parë që është A në trup të fjalës, ndryshon në vetën e dytë dhe të tretë dhe si bëhet E. Pra, le ta shohim edhe këtu. Pra në vetën e dytë dhe të tretë folja dal e ndryshon zanoren në trup të fjalës nga A në E. Gjithashtu në vetën e dytë, shikoni këtu. Në këtë rast, kemi që në vetën e dytë numri shumërës, zanoria në trup të fjalës nga A bëhet I. E shini? Pra, këto janë ndryshimet që pëson folja në kohën e tashme, folja dal. Gjithashtu, çfarë vëmre? Për sërin të kjo folje, në vetën e parë të dytë dhe të tretë numri njëjës, folja nuk merë mbares. Ndërsa në shumës, merë këto mbaresat të cilat janë im, ni dhe in. Leti shfaqim. Ja ku janë. Pra folja dalë në kohën e tashme, numri shumës merë mbaresat im, ni dhe in. Le të vazhdojmë më poshtë. Kemi foljen jap. Për sëri në kohën e tashme. Kemi unë jap, ti jep, ai, ajo jep, edhe ju në shtëpi e zgjedhoni me mend këtë folje. Kemi për sëri të njëjtin në rast. Aja, zanoria A në trup të foljes, ndryshon në vetën e dytë dhe të tretë në E, dhe e shfaqim këtu, ja ta shohim. Në vetën e dytë dhe në vetën e tretë numër 1-s, folja jap ndryshon zanoren nga A në E në trup të fjalës. Ndërsa në numrin shumës, ajo bëhet nga A në E. Pra në vetën e dytë numri shumës, zanoria A në trup të fjalës do të kthehet në E në vetën e dytë numri shumës. Dhe përsëri, në tre vetat e para të numrit njëjës, ne nuk kemi mbaresa, ndërsa në numrin shumës kemi mbaresat im, ni dhe in. Dhe ja ku janë ato. Pra, le të vazhdojmë me një folje tjetër, e cila është folja sho. Le të shohim zgjedhimin e saj. Përsëri, juve e thoni me gojë në shtëpi zgjedhimin e saj për ta mësuar atë sa më mirë. Le të shohim. Un shoh, ti sheh, ai ajo sheh. Ne shohim, ju shini, ata ato shohin. Atëherë përsëri ne këtu kemi që zanoria O në trup të kësaj folje
çfarë bën? Ndryshohet, ndryshon dhe bëhet e në vitën e dytë dhe të tretë të numrit 1-s. Pra, ajo ndryshon duke ndryshuar nga o në e. Ndërsa në rastin e numrit shumës, në vitën e dytë numri shumës, zanoria o ndryshon në i. Dhe në këtë rast, pra, kemi që kjo zanore, pra nga o bëhet i. Dhe është e njëta gjë që unë kam shkruar edhe këtu. Tjetër gjë, çfarë vëmë re? Vëmë re përsëri që në tre vetat e para të numrit 1-s, ne kemi që folja sho nuk merë mbaresa, ndërsa në numrin shumës ajo merë mbaresa, të cilat janë im, ni dhe in. Pra, folja sho në kohën e tashme në numrin shumës merë këto mbaresa. Le të vazhdojmë me një ushtrim. Këtu kemi një ushtrim, ku ju do të vendosni në numrin shumës dhe në vetën e duhur foljet në klapa. Le të shohim fjalin e parë. Si do t'ishte folja sho në këtë rast, pra si duhet t'ishte ajo? Ne themi, çdo ditë sho në televizor programet për fëmijë, shkon kjo? Sigurisht që nuk shkon. Atëre, si duhet t'ishte kjo folje? Atëre, folja në këtë rast do t'ishte, ne çdo ditë shohim në televizor programet për fëmijë. Dhe ju e bëni këtë ushtrim në shtëpi, dhe në momentin që unë e shfaq, ju e korrigjoni atë. Gjithmonë, aty dalë personazhe të rinë dhe shumë të talentuar. Shkon kjo? Sigurisht që jo. Atëre si do t'ishte? Atëre do t'ishte. Gjithmonë aty dalin personazhe të rinë dhe shumë të talentuar. Vazhdojmë. Emisionet për fëmijë jep gjëra interesante. Sigurisht që nuk ka kuptim. Atëre si do t'ishte ajo? Emisionet për fëmijë japin gjëra interesante. Pra ja ku e kemi foljen. Pra japin gjëra interesante. Vazhdojmë, kështu ne merë të dhëna për kafshët e egra, drurët e pyllit e tjerë. Atëre, cila do t'ishte folja? Si do t'ishte folja në këtë rastë? Pra ne do të thoshim që kështu ne marrim të dhëna për kafshët e egra dhe për drurët e pyllit e të tjerë. Pra, në këtë mënyrë, ne do t'i zëvëndësonim foljet, pra, se si ato duheshin të shkrueshin sakt në vetën e duhur, pra në numrin shumës. Pse? Sepse këto folje ishin në numrin shumës dhe ne na duheshin të vendoseshim në numrin shumës. Çfarë mësuam sot? Pra, të bëjmë një përmbledhje të asaj që mësuam sot. Ne sot u morëm me zgjedhimin e foljeve, marë, dalë, sho, japë në kohën e tashme. Çfarë vëmë re? Ne vëmë re që këto folje nuk marrin mbaresa ku? Në tre vetat e para të numrit 1-s. Shikojeni pra, e përsërita disa herë, në tre vetat e para të numrit 1-s, këto nuk merrnin mbaresa. Gjithashtu, çfarë ndodhte? Që këto folje e ndryshonin zanoren në vetën e parë dhe të dytë 1-s, si dhe në vetën e dytë të numrit shumës. Pra, e ndronin zanoren në trup të fjalës, në trup të kësaj folje, dhe si pas rasteve që ne dha më sipër. Gjithashtu, kishim që këto folje marrin mbaresat im, ni dhe in, ku në numrin shumës, ndërsa në tre vitat e para ne tham që nuk kishin mbaresa. Pra, kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për sot, pra, që kishim mësimi që ishte për sot, dhe për të përmbledhur gjithçka, unë do t'ju jap dhe një detyrë për ju të provoni pra veten se si e keni kuptuar këtë mësim. Dhe cila është detyra? Do të përshkruani si e kaloni ditën me familjen. Ju në këto ditë qëndroni shumë bashkë, kështu që përshkruajni këtë ditë dhe çfarë do bëni? Do të përdorni këto folje që ne mësuam, pra foljet marr, dal, sho, jap, në kohën e tashme, në të tri vetat e numrit 1-s dhe numrit shumës. Pra kjo ishte gjithçka që unë kisha përgatitur për sot, shpresoj të kem ndihmuar dhe miru takofshim në mësimet e ardhshme.